Çfarë duhet të bëni për të qenë të lumtur? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sipas disa studimeve, nëse keni disa miq të ngushtë, një familje të madhe e me dashuri, apo lidhje të forta me komunitetin, ju jeni më të lumtur. Kaloni, të paktën, 20 minuta në ditë jashtë. Përpiquni të jenë të lumtur. Zbuloni pikat e forta dhe përpiquni t'i përdorni ato. Bëni rregullisht ushtrime fizike. Ushtrimet fizike bëjnë që në tru të çlirohet endorfin, e cila përmirëson gjendjen shpirtërore. Jepini një kuptim jetës suaj. Qëndroni në shoqëri të hareshme pasi lumturia është ngjitëse. Kaloni kohë me persona të lumtur ose me miqtë e tyre. Ndërtoni marrëdhënie të forta sociale. Kujdesuni për të tjerët.